Përshëndetje nxënës të dashur. Në këtë orë mësimi do të mësojmë për paragrafin. Ju e dini që paragrafi është mjaft i rëndësishëm, sidomos gjatë procesit të shkruarit, edhe ju duhet të keni kujdes kur e përdorni atë, pra duhet të keni kujdes ta bëni ndarjen e tekstit në paragraf, për cilën ka disa rregulla të caktuara të cilat i keni mësuar dhe pastaj ju ndërkohë gjatë shkrimit të mëtutjeshëm edhe do t'i përfërconi këto njohuri. Një mënyrë e mirë e mësimit të paragrafit është përmes teksteve logjike. Rezultati që duhet arrim së bashku, pra t'i dalojmë paragrafet përmes teksteve logjike. Fillimisht e japim një definicion për paragrafin, çka është paragrafi, është bashkimi i fjalëve, domethënë bashkimi i fjalëve formon fjalinë thjesht, nga bashkimi i fjalëve pra formohet fjalia thjesht, bashkimi i fjalive të thjeshta formon fjalinë e përbër, rregullat të cilat tashmë e keni mësuar, bashkimi i fjalive përbën ose formon paragrafin dhe paragrafi përbëhet pra nga disa fjali në të cilat ka një ide kryesore. Gjithmonë paragrafi në vete bart idenë kryesore dhe detajet të cilat janë brenda idesë kryesore. Paragrafi fillon me kryerresht si rregull dhe lidhet me paragrafe të tjerë në aspektin kuptimor dhe gramatikor. Gjithmonë paragrafet duhet të jenë të lidhur mes vete në aspektin kuptimor dhe gramatikor. Lidhja paragrafeve pra formon një tekst të tërë. Paragrafi përmes teksteve logjike. Shikoni, detyra numër 1 thotë lexo dhe kupto detajet nga fjalitë e paragrafit në lidhje me pemët. Kemi 3 fjali, të cilat janë brenda një paragrafi dhe pasqyrojnë informacione që kanë të bëjnë me pemët ose me drujt. Drujt e lisave dhe pemëve qelin në pranverë. Drujt e lisave dhe pemëve ndryshojnë ngjyrat në vjesht. Drujt e lisave dhe pemëve nuk kanë gjethe në dimër. Ju, në bazë tyre 3 fjalive, do të gjithë një idejnë kryesore të cilat lidhen, dhe më thënë i lidhin detajet, të gjitha detajet së bashku. Do të shohim nëse është opcioni A i sakt, apo opcioni B. Drujt e lisave dhe pemëve kanë gjethe të mëdha jeshile gjatë verës. Ky është njëri opcion, nëse mund të lidhet me fjalitë e paragrafit. Dhe opcioni i dytë është drujt e lisave dhe pemëve duken të ndryshme në çdo sezon. Pra duhet ta mendoni mirë, domethënë aspektin kuptimor, cila fjali ndërlidhet me fjalitë e paragrafit. Pra cila është ideja kryesore në A apo në B që lidhet me fjalitë e paragrafit. Dalim të kërkesa numër 2. Këto kërkesa zhvillojnë gjithashtu edhe të menduarit logjik. Lexo dhe kupto detajet nga fjalitë e paragrafit në lidhje me shqiponjat. Pra kemi një paragraf që na jep informacione për shqiponjat. Shqiponjat mund të shohin drejt, përpara dhe anash në të njëjtën kohë. Shqiponjat janë në gjendje të dallojnë peshit në ujë nga lart. Shqiponjat i shohin gjërat më në detaj se sa njerëzit. Pra morëm disa informacione për shqiponjat, tash do të shohim, ju do të zgjidhni idenë kryesore që i lidh të gjitha detajet së bashku. Do të thonë ideja e parë, ose fjalia tematike e parë, shqiponjat dhe fajkojt janë disa nga zogjt më të shpejt në qiell, ju do të provoni të shikoni nëse lidhet me 3 fjalitë që lexuam brenda paragrafit apo nën B, shqiponjat mund të shohin shumë mirë, pra ju do të zgjidhni përgjigjen që lidhet me fjalitë e paragrafit. Vazhdojmë te kërkesa numër 3. Lexo dhe kupto detajet nga fjalitë e paragrafit në lidhje me ujin e pishëm. Duke pasur shumë ujë, mund të ndihmoj që lëkura juaj të jetë më e qartë. Informacion për ju, që besoj tashmë e dini, pirja e ujit ndihmon sytë tuaj të qëndrojnë të ndritshëm. Marrja e mjaftueshme ujit mund t'ju ndihmojë të ndiheni më pak të lodhur. Pra janë 3 fjali të cilat janë brenda një paragrafi dhe japin informacione për ujin. Ne do të zgjidhim, pra idenë kryesore që i lidh të gjitha detajet së bashku. Do të shohim. Nëna, pirja ujit mund të ndihmojë njerëzit të duken dhe të ndihen më mirë, apo shumë ujë mund të gjenden në disa fruta. Pra cila nga këto dy fjali lidhet me fjalit
e paragrafit. Ta lexojmë paragrafin numër 4, bebet e kangurëve. Një kangur femër ka një lëkurë të veçantë që i ngjason lëkurës së deles dhe me të formon një qese. Kjo qese është si një xhep i madh në bark. Kur lind një kangur, ajo ngjitet në qeskën e nënës së saj. Në lindje është shumë i vogël. Kanguri bebe qëndron në qese, a ka dalë një gabim, në mënyrë që të rritet më shumë. Pas disa muajsh, ai rritet mjaftueshëm për të dalë nga qesja. Në kohën kur kanguri bebe është 10 muajsh, është i gatshëm të lërë qeskën përfundimisht. Ta shohim gabimin, kanguri bebe qëndron, do më thonë jo qëndroje, po qëndron në qese. Të shohim tash, cila është ideja kryesore e paragrafit? Nëna, një kangur fosh një qëndron në qeskën e nënës së saj, derisa të jetë aq i fortë sa të jetojë vetë, apo nën B, kangurët femra kanë çanta në barkun e tyre për të mbajtur të vegjlit e tyre. Pra ju do të shihni cila nga këto dy fjali lidhet me paragrafin për bebet e kangurëve. Dalim te paragrafi ose te kërkesa numër 5, që po ashtu është një paragraf që ka të bëjë me fuqinë e ushtrimeve. Pse duhet të stërviteni? Kur stërviteni, ulni shanset për të sëmur. Për shembull, ushtrimi e bën zemrën tuaj më të shëndetshme dhe trupin tuaj më të fortë. Përmirëson gjendjen shpirtërore dhe mund t'ju bëjë të ndjeheni të qetë. Ushtrimi i rregullt ju ndihmon të mendoni më qartë, kështu që mund të flini më mirë gjatë natës. Ushtrimi i rregullt mund ta bëjë jetën tuaj më të mirë në shumë mënyra. Cila është ideja kryesore e paragrafit, duke u bazuar te paragrafi faktikisht te leximi ose te përmbajtja e paragrafit? Ushtrimi ndihmon njerëzit të ndjehen më mirë në shumë mënyra. Njerëzit që ushtrojnë rregullisht janë më të lumtur. Pra, ju do të zgjidhni idenë kryesore të paragrafit duke u bazuar në tekstin për ushtrimet, pra në paragrafin për fuqinë e ushtrimeve. Kemi edhe kërkesën numër 6, a detyrën e fundit, në bazë të përmbajtjes së paragrafit, pra duhet të zgjedhim fjalinë A ose B që i përshtatet paragrafit, këtij paragrafi cilin do ta lexojmë dhe ta shkruajmë pastaj sipër. Natyrisht, alternativa do të paraqiten poshtë, por pasi ta lexojmë paragrafin. Gjatë kohës kur burri i saj ishte president, Eleonora Roosevelt, pra bëhet fjalë për bashortën e presidentit Roosevelt, udhtoi në shtete të ndryshme për të parë se çfarë bënin njerëzit. Gjatë luftës, Eleonora Roosevelt u kujdes për ushtarët amerikan dhe më vonë vazhdoi të punonte për të qenë e sigurt se të gjithë njerëzit rrotull botës trajtohen njëjtë. Njerëzit e kujtojnë Rooseveltin si një grua e fortë që ka ndihmuar shumë njerëz në botë. Shikoni, alternativa A, zonja e parë Eleonora Roosevelt organizonte darka dhe ndeja për njerëz të rëndësishëm. Shikojmë nëse kjo i përshtatet tekstit, pra është ideja kryesore. Apo zonja e parë Eleanor Roosevelt punoi shumë për t'u bërë njerëzve jetën më të mirë. Natyrisht përgjigjja ju mbetet juve, më thënë do të gjeni përgjigjen e saktë që lidhet me tekstin. Pra këto ishin disa nga kërkesat që në njëjtën kohë zhvillojnë edhe të menduarit logjik, edhe zhvillojnë kreativitetin tuaj, më thënë natyrisht japin edhe informacione për paragrafin. Faleminderit, ky ishte mësimi për sot. Mirëmbetje, shihemi në mësimet e radhës.